ne kemi luajtur me të gjitha rregullat e UEFA-s të FIFA-s. E kanë qenë tri segmente atëherë që e kanë marrë atë, më thonë atë shtetësi ose atë popull, ka qenë arsimi, sporti edhe shëndetësia. Pra, në atë kohë është bë punë e madhe shumë dhe unë i falenderoj pejt parit dhe i të fundit sepse jam në të gjitha proceset, sidomos ata që i kanë lëshu tokat e veta, ata kanë pas mas fështiri. Kur flasim për tokat që i kanë lëshu tokat që janë bë ato fushat e improvizuame brenda mundësive të asaj kohë, se dihen mundësitë cilat kanë qenë atko. Po, ata edhe kam pas dame, për shkak se ato tokë sigurisht e kishë mbjellë ose e kishë fryxu për vetin një, ekonomike, tjetra ka pas edhe dame shumë nga pushteti, sepse nëse ne kemi ikë prej asaj, prej ati stadionës, prej asaj fushe, futbolist e krejt, dhe më thonë, kanë ngel e kujtës kjo fushë. Në pronare gjithmonë ka pas probleme në atë drejtim nga regjimi atërshëm. Mas ne të gjithë bizneset atërshme që kanë qenë, ma ndaj edhe familjet, se në për shumë vendet të Kosovës, klubet, për shumë gjithë regionin që kanë egzistu, kemi egzistu me mjetet e tyre. Kush biznesi, që ka pas mundësine i biznesi qëli është zhvillu atër, ose edhe ka pas të tilë që zdo familje ka dhonë mjetet 20 apo 50 mark në atë kohë, për shembull, sa ka pas mundësi, kur i ke shku për shembull te dera për klubin. Që 50 mark në atë kohë nuk kanë qenë pak. Sepse kanë marrë, do të thonë, si segment i cili ka qenë, po është e rëndësishme që asnjë ekces atëherë, apo shumë pak, minore kanë qenë ekceset që kanë ndodhur nëpër ndeshje, sepse kanë pas ndjeni se cili, pse po luhen këto ndeshje dhe pse po mohat futbolli. Dhe ne kemi zhvillu gara, po thuj se pa asë një rëthoj në për ato livadhe, nëse mund të quja ashtu që jenë shëndru në fusha të futbolit, e kemi ngull një hu dhe një konope kemi që në përkrejta të hunin, do më thonë, në për rëth fushës dhe nuk e ka kalu askush. Në ka qenë, imagino, so ka qenë, për shumë, e si ka qenë, por nuk e ka kalu askush, duke erujt integritetin e gara dhe rregullsinë e gara. Ska pra, pas hyrje të tifozve në fusha. Jo. Pra, vesh bro rritje. Pra, ne kemi luajt me të gjitha regullat e UEFA-s të FIFA-s, e lojës e futbolit, pa qenë të pranum, pa pas asë një ndim nga ta, po thuj se për 10 vjetë të tëra, na e kemi bo futbolit. Me vetë financim. Me vetë financim, pikrisht prej të gjithë njerëzve, komunitetit, popullësis, biznesit, edhe familjarëve, thash edhe familjeve të ndryshme, kështu kemi funksionu gatit po thuj se për 10 vjetë, dhe kjo ka qenë një ngjarje që nuk ka ndodhur kërkom botë.